Beatrix Ramosaj publikon një foto të pazakont në Instastory në profilin e saj në Instagram. Ajo ka ndarë një foto të sajon, por ajo që bie më tepër në sy, është kapelja që mba në kokë dhe fotoja në kapele është një dem. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Demi në shtëpinë Big Brother VIP sigurisht që ishte i personalizuar për Donaldin, pasi Romeo atë e quan Demi Vëllait, gjithashtu edhe Donaldi, vëllain e tij binjak, e quan Demi Vëllait. Beatrix Ramosaj ka dashur të jap një mesazh me kapelen që mban në kokë, pasi asgjë tjetër nuk dukej në fytyrën e saj, syt i kishte mbuluar. Dhe ka dashur që gjithë vëmendjen t'i jap kësaj kapele, duke dhënë kështu një mesazh të koduar për Donald Veshaj, ku vetëm ai mund ta zbërthejë mesazhin që Beatrix Ramosaj ka dashur të përcjell me këtë foto. Thank you.